Teuta Basket është kampione e Shqipërisë në basketbol për meshkuj për sezonin 2021-2022, duke rikonfirmuar kështu për të dytin vit rallazi titullin. Djem të detit triumfua në finalen e 4 të këti kompeticioni ndaj Vllaznisë në Shkodër me rezultatin 53-68, duke e mbyllur serinë në shifrat 3-1. Suksesi më së i merituar i djemve të detit vjen pas fitores së Superkupës, ndërsa ishte ekipi i vetëm nga Shqipëria pjesë e final 4 në Ligën Unike. Fitoria e 4 e zhvilluar mbrëmjen e Sëmërkurës në Qazim Dervishi, u fillua mirë nga djemët e Vllaznisë. Mbështetur dhe nga publiku që kishë mbushur pallatin e sportit, shkodranët e nisin mirë ndeshjen, duke prekur dhe një avantazh prej 10 pikësh, duke fituar periodën e parë 24-16. Por, dominimi i vendasve është mbyllur me kaq, pasi djemët e detit, krenaria e qytetit, kanë marrë me njëherë më pas komandën në parket. Teuta Basket ka shpërthyer në 10 minutën e dytë, të cilin e ka fituar 11-23, për të shkuar kështu në pushim e sigurt me avantazhin 35-39. Djemët e detit e kontrollojnë lojën deri në fund, duke fituar dy periodat e mbetura, përkatësisht 10-14, 8-15. Tek Teuta Basket ka shkëlqyer Nazir Kor, autor i 24 pikëve dhe 8 kërcimeve. E ndërsa ndeshja mbyllet, për djemët e detit ka nisur festa, të cilët i shtojnë klubit titullin e 4 kampion në historikun e tij. Pas lojës është zhvilluar dhe ceremonia, ku sekretari i Federatës Shqiptare të Basketbollit, Korab Lazani, i dorëzoi trofeun kapitenit të Teutës, Kristi Gorea, ndërsa djemët e detit i janë gëzuar suksesit pas një sezonit të gjatë pregatitjesh, duke vazhduar festën në qytetin bregdetar.